Tuesday, today in January 20. We started another video me vlog, another vlog. Another vlog in January, edhe today we decorated more for Valentine's Day, edhe kështu që po fillojmë një video tjetër, do të shkojmë të marrim edhe disa gjëra, disa dekore atje, ndoshta pak të të bëjmë change këtu edhe të shohim. Jo, po, jo, mua po më pëlqen që kjo shumë që është bërë kështu, kjo si duket ka livrit, pakës qështu, dhe qëto ndoshta duhet me hik, me qitë një heart, zemër këtu, ndoshta edhe qitu, ndoshta edhe dikun tjetër, dhe të shohim. Kemi shku me marrën gjëra dekore dhe pa humbër kohë, po fillojmë. Okej, së pari kemi qëto që i kemi bo, që i kemi lë, ma, e pse mu kanë shyt këto kështu? Qenë qëto qështu? Nuk po di qenë qëto qështu? Çfarë trener ka janë këto? Më duket që nuk janë të mijat. XL nuk janë të mijat. Këto janë pijamat, këto janë qështu bluza edhe pantolla qëtu, të cilat do t'i largojmë. Janë edhe dy parë çarapat e mia, të cilat qështu do t'i vendosim qëtu, njërën qëtu dhe tjetrën qëtu. Ja ku i vendosëm këtu që i kemi la. Tani po i vendosim edhe duket që kjo është qëtu. Ja ku janë qështët. Kjo vjen qëtu. Edhe kjo vjen qëtu. Okej, janë të lara, më mirë, edhe ja ku përfundojmë kështu. It's snowing! Snow! Falling snow. Ooh. Today it's a snow. It's a snow. Ooh. Shkë. Është vranët. Mamma mia. It's a snow. It's a snow. It's a snow. It's a snow. Oh, ata. Vetë sa i thash po vetë një, po si na hyn drita. Okej, ja ku janë edhe dekore të cilët kemi shku, i kemi marrë për Valentine's Day, edhe tani dal nga dal po i rregullojmë edhe po ju kallzojmë pastaj ku do t'i dekorojmë, qa do t'i dekorojmë, si do t'i dekorojmë, qështët. Wow, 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 wow. Kemi zemra shumë, po kemi edhe gjëra të tjera të cilat. Okej. Qështët. Ma, no. Ore qështët. Edhe qështët. Okej. Po i rregullojmë e pastaj do t'ju tregojmë. Okej, ja ku janë të gjitha, ja ku janë të gjitha, ja ku janë të gjitha. Kështu, të cilat i kemi marrë. Kemi marrë qëto, në se sa e bukur. Dhe mi do ta luajmë te këtë. Më falni se do marrim qëto, do ndojmë atje te dhoma e ditës, qëto do ta vendosim qëtu, qëto trija ndoshta do t'i vendosim qëtu. Qëtë kjo është me tri copa, shiko, zemra këtu me tri, ndoshta vendosim qëtu, e qëto dyja, qëto të cilat do t'i vendosim në për ato lule, ja ku është një zemër të ndoshta e vendosim në anën tjetër, kështu dhe duket ma bukur zemër, kështu, ja ku i kemi dy zemra këtu të cilat do t'i vendosim korridor, që kjo zemra qëtu në salon bashkë me këto, që kjo, qëto dyja, ndoshta që aty do ta largoj ato, qëto dyja edhe qëto se cila një nga një, të shohim ndoshta edhe një rrin që aty, apo edhe ndoshta një rrin qëtu, edhe të shohim si do t'ja bëjmë. Kështu që, shiko të gjitha janë këtu dhe po dekoroj. Okej, së pari e marrim këtë mindën këtu dhe e vendosim qëtu. Qëtu, qështët dhe minda këtu. Shiko, unë para disa dite pa ta vendos qëto me këto këtu. Shiko se sa e bukur është këtu, por kam vendosur që mi largu njëherë qëto edhe me vendosën zemrën. Qështët, heart, cila, mama mia, është këtu, bravo, edhe në këtë pjesën këtu po e largojmë këto, dhe po vendosim zemrën tjetër, këtu, dhe ja ku bun dy zemrat këtu dhe banjo përfundoj. Njëherë do sene duhet mi largu, po e largoj edhe qëto, po e vendosi njëherë qëto trija qëto të këqyri, apo rinë qëto, qështët, no, të këqyri qështët, oh. Nuk po rinë, qështët, qështë, nuk po rinë, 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 që kjo po rinë, po që të tjera nuk po rinë, as që kjo nuk po rinë. Ma, këqyrim që me po. Shiko, qëto apo duhet qëto, ndoshta me vendosën, qështët me largu këto, e me vendosën, ja qështët me vendosën. Që kjo duhet më vendos qëto, por duhet më largu së pari që kjo, pi qëtoshit, edhe më vendos që kjo qëto. Opa, farë elastike. Sa bukur për i ka. Okej, le të rinë këtë. Shiko se sa mirë. Sta s'po dija me vendos qëtë. Me pe hikim këto. I hikim një herë rrethat. E vendosi këto te dera këtu. Bukur. Shiko, e largova këto nga këtu dhe e vendosa këto këtu dhe këto këtu. Shiko, se kjo ishte këtu, largova dhe ja ku janë tani këtu. Shiko, sa bukur po duket. Wow. Tani do të punojmë këtu që do të rregullojmë, shiko i kam marrë edhe këto një, qëto do t'i vendosim, qëto do t'i largojmë se vendosim këto këtu, edhe te këto pastaj këto këtu të këqyrim njëherë, po i largojmë qëto, edhe qështu, okej. Ja ku janë edhe këtu, ja ku është edhe kjo e fundit, të njëherë për largojmë, pastaj i vendosim pas Valentine's Day. Atëherë qëto një qëto, qështët, atë një qëto qështët, edhe këto qështët, qështët, edhe këto qështët, edhe zemrat po i vendosim tani këtu. Ja shiko se sa bukur tani po duket kështu, edhe kjo këtu qështu, edhe si vjet në të rinë këtu. Këtu kështu që fantastike. Ja ku është kështu, edhe me zemra, edhe kështu. Bukur, shumë kështu. Edhe pak ma kështu. Okej. Duket se një do ta vendosim këtu. Okej. Por do t'ja vendosim këtu kështu. Okej, qa ku është këtu? Një do ta vendosim këtu. Okej. Okej. Edhe dy ndoshta do t'i vendosim në këto qëtu. Ja ku janë sa bukur, sa mirë, kështu fantastike. Këtu edhe këtu një. Men që është... Okej. Qëto dy janë kanë mbetun, aty nuk po rrin, edhe qëto mi vendosën sallon, edhe përfundoj. Look at that! I get this from 45 in €2, just in €2. Yeah, shiko sa bukur. But që kjo pakës që tu, qështu, e? Do me thonë, si duket ja kanë ngri, por, du të m'janë qitë qështu të njerë me le pak, edhe më janë drejqën qështu, okej, në tren qështu, edhe kjo nuk është veç për, du m'ja hek qëto, edhe me vendos që atje, si Wizarding Gnome, dhe përshtatet me pjesën, kështu që, shiko, bukur. Wizarding Gnome! Shiko, e kam vendosën edhe qëto sot kështu, të shiko sa bukur është kjo këtu, të tregoj kështu, dhe shiko se sa bukur po duket, fantastike. Wow, shumë, shumë e bukur po duket, shumë e mirë, e krijuar nga unë. Dhe shiko këtu, tani edhe pse po vjen spring gadal gadal, Valentine's Day, me lule dhe shumë e një buket i madh, i bukur këtu po duket. Ja ku jam këtu është edhe fundi. Vetëm po du me përfundu edhe vitën, qëto dyja po du me vendos qëtu, e kam rregullu qëto i kam nalën për momentin edhe kam vetëm lampën, kështu që po du mi vendos, s'po di qëto qështët, duket që rrinë qështu bukur mirë, edhe zemrën, okej, zemrën po du me vendos qëtu, qështët, dhe wow, ose mundem vetëm edhe për qinina, nuk me bëj për love, vetëm me të kuqe, edhe qështët. Bukur! Fantastike për enë, kështu, zemra këtu, kjo zemra këtu, dhe kjo këtu. Mos duhet ta ma ndoshta një zemër tjetër qëtu, e në vend qësaj me vendosën qëto qëtu. Ba, fantastike, okej. Është gjithçka në rregull një herë për të njerëz qështu, edhe pe përfundojmë videon. Kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.